Atëherë zonja Zotrinë, në fakt unë sa po kam ardhur tek mirë Zoti. Dhe nuk jam vetëm, po jam me Anjezën, e cila sot ka ditëlindjen. Happy birthday to Anjeza. Happy birthday to you. Dhe përveç Anjezës, që ka ditëlindjen sot, në fakt e ka dhe dikush tjetër. Po ishtë shumë e rëndësishëm për Shqipërinë edhe. Ja urojm dhe atij me këtë rast, hajde edhe një tjetër. Happy birthday to Zoti Kryeministër. Happy birthday to you. Dhe sigurisht edhe Amerikës, hajde edhe një. July 4. Sa sipon edhe marrëdhënie shumë mirë me Amerikën. Qytetar amerikanë këtu. Përshëndesim dhe Ervin Pushatin me këtë rast. Ervin, përshëndesim. Zoti Kryeministër, happy birthday to you. Dhe sigurisht edhe Amerikës, hajde edhe një. July 4. Sa sipon edhe marrëdhënie shumë mirë me Amerikën. Qytetar amerikanë këtu. Përshëndesim dhe Ervin Pushatin me këtë rast. Ervin, përshëndesim.